Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Pret prodhim tari. Po kemi ca. Po, kemi momentin e dhjeçës. Kemi një dhjeçë, meqense ky është programi ynë i parë për vitin 2023, kemi vënë vetes për qëllim të gjejmë 10 arsye pse 2023 do të jetë një vit më entuziast dhe më i bukur se 2022. Jemi lodhur shumë fakt për të gjetur arsye ne sepse... të dy jo dhe aq. Florenci që ne ka bërë po. Por për shembull një gjë që pritet të ketë një përmirësim të mirë është do kemi një boom të industrisë së miellit ose të iPhone-ave. Sepse kemi zgjedhjet vendore dhe që dhe vende do paguhet me miell, me thas me miell, vende me iPhone-a sepse varet se si do të jetë bursa e votës. Duke parë çmimet kolo, ka njerëz që duan, jo, nuk duan të han, duan vetëm iPhone-in. Ka ata të tjerë që kanë barkun më shumë problem se sa. Do rrin me Nokia, rrin pa ama. Aty, këta janë ata, këta janë masa që ata të instatit, këta domethënë. Po pra, këta janë njerëzit e vërtet, këta votuesit e vërtet shqiptarë. Okej. Po, do të ecim me një tjetër arsye pse ne mendojmë Florenci bashkë me ne në fakt, 2023 do të jetë një vit më i mirë, është sepse dikush në Shqipëri do të përkëdhel një kotele më shumë. Pra kjo është, unë mendoj që është, le të shohim pozitivitet drejt këtij viti, domethënë. Ndoshta edhe numri koteleve do jetë çik më pak këtë vit. Kështu që një njeri do preki, jo, më fal, një kotele do jetë prekur nga dy njerëz. do vi një moment domethënë ku njerëzit të zgjidhen për kotelen këtë vend, baste do të bëjmë prapë të lishme në 2023-in, që do thosë se gratë do të jenë në DNI për vendodhjen e burrave. 24 orë. Dhe për këtë do e din se kujt i thon faleminderit. Atij që bëri krimin e madh dhe mbylli baste dikur, që është njëri që i lejoi prap tani, me pretekstin që gratë kishin don familja po shkatrohej, më në fund vendosi që ta ndrejë familjen duke u ofruar përsëri mundësinë burrave që të bastohen. Pse duhet jemi më shumë entuziast për 2023-in, është sepse temperaturat e larta do të arrijnë një tjetër rekord, kështu mendohet. Dhe kjo do të nxisë prodhimin akullores pseudo italiane me stracciatel dhe do të vitalizojë sektorin e kondicionerëve. Ka shumë sektor pra që do shpërthejnë në 2023-in, dhe unë do them një sektor tjetër që pritet këtë, sepse këtë është një teleskop i madh, e kanë quajtur James Webb. Pritet që këtë vit të dërgoj fotot gjithsisë, po foto që si ke parë ndonjëherë, dhe fotot e vendeve ku nuk kanë shkelur akoma bizneset e shezlloneve të jugut Shqipërisë. Okej, kemi një tjetër arsye dhe është sepse Saturni dhe Plutoni që ndryshe quhen planete gjeneracional, më në fund ndryshojnë shenjë. Kush është ujor dhe peshk do të ketë ndihmën e planeteve në aventura me gomone në La Manche. Dhe nuk duhet të rrim pa përmendur që pritet që në 2023-in gjithnjë më shumë shqiptar të përqafojnë fal energjinë diellore. Po pse? Thjesht do bëmi një popull ashtu siç e meritojmë, të jemi një popull kaçurres. Ambientalist. Do jemi një popull kaçurres dhe me këtë rast sektori shampove pritet të ketë rritje, domethënë sepse do na fahet, domethënë pluhurin nëpër kaçurrela dhe s'do ketë burrë të na heqim më. Kriptomonedha do të psojnë rënje të mëtejshme dhe dishepujt e tyre do të rikthehen mbledhjes së ullinjve, por jo në Shqipëri. Ndërkohë që nuk mund të lëm pa përmendur iranianët, sepse në 2023-in jeta jonë do të jetë gjithmonë e pasuruar nga prezenca tyre. Kanë premtuar sulme të tjera sensacionale. Unë mezi po pres që ata të na zbulojnë playlistën muzikore për palestër që përdorë ta Ulan Balla. Pse shkon palestër? Se ky do ishte lajmi në fakt. Po mund të jetë një lajm i mirë dhe ai që ta Ulan Balla, si më thonë, të shkojmë palestër që do thotë të bëj dëme më shumë tek vetja dhe më pak tek publiku. Unë mendoj që duhet të sikur e dy orë ta heqim nga qarkullimi. Mirë do të ishte. Dy orë palestër do thotë dy orë. Mi se kam frikë që edhe aty do diçka që dëm mund ta shkaktoj. Jo, unë mendoj që duhet filloj të bëj pak stërvitje ke pista e vrapit. Si më thënë, do t'i duhet. Po, të nis vrapin. Të nis vrapin tani edhe mos e ndal më deri në Peru, deri Ruanda.
Atëherë, e fundit që kisha unë për të listuar është sepse 2023 do të jetë një vit më i mirë se 22-shi, sepse ndryshe nga viti i kaluar që ram pre e premtimeve të spakut, si vjet kemi zero pritshmëri dhe ky në fakt është çelësi i lumturisë, Kolo. Pra, arsye për të qenë të lumtur në 2023-in ka pafund. Tash nëse ju kërkoni brenda vetes. Nëse ju nuk doni dhe jeni një popull mosmirnjohës dhe filloni përmendni, jo po skemi këtë, jo po skemi këtë, jo po rrogat, jo po kontratat, jo po s'nadel, jo po s'hamdot, jo po me se na paguajmë shkollë, jo po produksioni. Jo po Blue Moon-i, se sot nuk të kisha thënë Blerina që sot është Hëna blu që i thon këta. Mund të të zgjënjej pak? Jo, nuk është blu. Jo. Verifikove. Ky është në fakt një lajm që kisha listuar për ta sjell. Është një artikull ky i të Hënës më të trisht të gjithë vitit që prej 10 vjetësh tashmë sipas këtij studimi përkon me të Hënën e 3 janarit dhe është zbuluar ose më saktë vetë studiuesi i këtij le themi artikulli ka pranuar që aso kohe është paguar nga një website udhëtimesh. Po. Pra nuk është kjo, nuk është kjo java. Jo, siç pretendoi. Hëna e trisht nuk ekziston. Domethënë hëna, kjo hëna e kësaj të hënë, domethënë, nuk është ajo hëna e trishte e tmerrshme që jo, nuk ka lidhje me astro me yjet, me hënën, me planetet. Është përshtypje që dikush nga jashtë po na bën këtë gjë. Pra nuk besoj që ne po ja bëjmë vetes, që kjo është dita më e zezë e vitit. Dhe thash kush po na bën dhe mendova mos ka ndonjë kombinacion planetesh. Faleminderit që na sqarove për publikun. Eksakt. E dashur DJ Kloj, çfarë do të na lëshosh tani? Kemi një britanik, është dashuri dhe urrejtje. Ky është zot i burr, është muzikant shumë interesant. Ka marrë dhe ca Grammy, po se çka një kështu, ka një ndjenjë. Të duket sikur ka një mama prej Korçë. Pas ka dy ndjenja. Michael Kivanuka, I Love and Hate, the Top Albania Radio. Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio.